Luiz Ejlli me nota humorit e kësa vëdhëton, ka thënë që ikur trafiku. Dhe arsye është sepse ka ikur trafiku kur Luiz Ejlli udhëton me makinën e tij bashkë me karatitën është sepse përpara tij është një polic me motor I cili spaston të gjitha makinat që ka përpara. Pra, me sa duket Luiz Ejlli ka për vete edhe policinë e shtetit, teksa ai që do mos vënohet në koncertet apo në eventet e tij të radhës apo në punë për të shkuar, Luiz Ejlli ka zgjedhur që përpara tij makinës të ketë edhe policin I cili të bëj pastrimin e rrugës që Luiz Ejlli të iki I qetë në rrugë. A është drejt kjo gjë që të gjithë shoferët e tjerë të pastrojnë rrugën vetëm për Luiz Ejllin? Nuk dim ç'të themi, por këtë ju alem juve që të gjykoni si një fan sa të vërtet që jeni të Luiz Ejllit.